men då har jag byggt öron på pannan många gånger. Monsemi që në Shqipëri bëhet prezent piktura monumentale si një moment që vjen pikrisht nga grupi i artistëve të studiuar në vendet e demokracisë kundrejt asaj që dihet në Shqipëri. Shqetësimi i tij ka qenë gjithmonë shqetësimi artistik. Fusha artistike që ai e prekuponte, piktura. Nga ka njohur zhgënjimi me kuptimin mërzia, ende nuk është pasqyruar në artet tona, një koha e konfliktit Shqipërisë me kampin socialist, ana lirike e saj në kuptimin lirike, të keqet më të kuptimin, në kuptimin e mërzis, të zhgënjimit. Përfitoroni që u kthyen nga vëndet komuniste, socialiste, jo qindra, po mira student, duke sjellë veshtë të tjerash, atë që thash mërzi, një mërzi e bukur artistike, sepse vetvetiu ajo prodhon art, prodhon letërsi, prodhon ndjenja, prodhon nostalgji. Në këto kushte unë kam njohur me një disa piktorë shqiptarë, disa poetë, disa muzikantë, vetvetiu në afronte ajo e keqje e përbashkët në ajo që nga zuri, si të thuash, edhe në këto kushte kam njohur edhe Wilsonin. Ti e parë, këngë në mbrëmje, e derisa arriti të përmbyllë veprat e ti, solli një botë re pikturore e cila me realizimet më të mira përmbush profecinë e rektorit e Akademisë Arteve në Rjepin, në Leningrad, Viktor Oreshnikov, me rastin e diplomimit të kilicës në vitin 1958, se Shqipërisë po i vjen një mjeshtër. Ndërsa në Perëndim ka hyrë epoka e realizmit të ri, me një brez të ri artistësh që i hapën në dyert artit modern, në lindje, periudha e realizmit socialist kishte kufizime të mëdha. Çfarë do të bënte kjo pjesë tjetër e botës, ku piktura e artit të tjera pamure do i shërbenin ideologjisë? Arti është një kënaqësi e madhe për njeriun, nda edhe pse ndjente ato kufizim, ato stres ideologjik, kilica në studio krijonte diçka që i rrëshqiste kohës. Nevoja për art është për njeriun gati si nevoja për të ushqyer, sepse e pa art njeriu vdes nga mërzia. Personi ishte nga miqtë e mi më të mirë, më të ngushtë, ndonëse ishte piktor. Unë nuk sishte e thënë që të unë që ti ishte patjetër i profesionit tënd, për unë kisha unë dhe letrar miq, por ky ishte nga miqtë e mi më të mirë, Wilsoni. Shkoja shpesh në studion e tij, mbledheshim, e bënim këto i thamë, mërziteshim bashkërisht. Edhe kjo mërzi krijonte pastaj ato përthama veprash të ardhshme ose kultivim veprash që ishin lënë përgjysëm, që dikush me ngjyra, dikush me tinguj, dikush me fjalë i krijonin. Këti brezi të ri që po vinin, do të kenë një problem të dyfisht për të zgjidhur. Ti shmangin jo vetëm traditës si që bënë artistët e mëdhenjë të artit modern në fillim të shekullit të 20, por dhe ndikimit të vetë të këtyre të fundit. Në fakt, nuk do të qenë lehtë të shpikje forma e ngjyra të reja pas Picassos apo Kandinskit. Studentët shqiptarë që erdhën prej shkollave të lindjes e kishin menduar këtë, ndaj instinkti tyre u dha drejt eksplorimit të territoreve të reja e të panjohura. Tani Wilson Kilicën unë do të kujtoja shumë për arsye sepse ka qenë shoku i im i ngushtë që nga koha e liceut artistik, do me thënë jemi njohur nga viti 1928 kër u futëm për herë të parë në klasën e parë të liceut artistik dhe pastaj gjatë gjithë viteve 50 vjetë
krimtarie, kemi qenë bashkë, kemi shkëmbyer mendime bashkë, kemi patur ngjarje bashkë. Kështu që është një jetë e tërë me të. Familja Akilica është një mbiemër me prejardhje voskopojare, i përket klasës së mesme dhe patriote në qytetin e Fierit. Ditën që lindi Wilsoni, prindrit e tij ishin mysafir në Vlorë. Ndaj shpesh mungesa e kërkimit të plot e ngatëron vendlindjen e tij. Gjyshi i tij, Ton Shkilica, ka qenë kryetari i bashkisë së Fierit në vitin 1912 dhe e ka ngritur flamurin e pavarësisë në këtë qytet. Lidhja ngushtë me rivindjen kombëtare do të afronte familjen Kilica me luftën e dytë botërore dhe pjesëmarrjen e tyre në të. Vëllai i Wilsonit, Janaj Kilica, më 5 mars 1944, ra dëshmori i kësaj lufte. Ai filloi të vizatoi që kur ishte nxënës i shkollës fillore. Shkëmbien e parë mori nga vizatimet e Janaqit, vëllait. Në vitin 1952 përfundoi studimet në Liceun Artistik Jordan Misja në Tiranë me medalje ari. Talentin ia nxiti më tej profesori i tij, Sadik Kaceli. Ai filloi pikërisht në vitin 48 edhe kur mbaroi Liceun Artistik. Mori 2 vite bashk. Në jetë shkrimin e tij ka një gabim që thuhet që shkoi në vitin 52 në Sankt Petersburg, në Leningradin e atërshëm, kurse ai në realitet i dolli një burrë shpejt edhe mori 2 vite, të tretin dhe të katërin i mori bashk dhe iku në vitin 51. Ne ishim atëherë në lice artistik. Dikush nga kolegët i kishte rënë në dorë një blok me skica që ishte se Wilsoni, kishte ardhur me pushime nga Akademia e Leningradit. Edhe ne pam ato vizatimet e tia. Ne u mahnitim, ishim në vitet e para të ditës artistik. Ato ishin skica që kishte bërë ai në akademi. Një linjë prej mjeshtri. Atëherë unë krijova një mendim shumë pozitiv si lumnete që thoshe që kemi këta shokë që janë në Akademinë e Leningradit. Të gjithë kishim ëndër. Përfundon studimet me rezultatin shkëlqyeshëm. Diploma i përket temës së varfërisë dhe ka titullin të papunët. Ajo u piktura në vitin 1958. Ishte një tablo e madhe që merrte shkas pikërisht nga papunësia e viteve 30 me personazhe shqiptar në mes të Bashkimit Sovjetik asaj kohe. Edhe tabloja që shohim në sfond është një tablo e cila merr përsipër pikërisht temën e punës, nga që tema e punës është një nga temat kryesore të realizmit socialist. Në krijimtarinë vet ai ishte si thua që një nga prekursorët që themeluan shkollën e re të realizmit në Shqipëri. Sigurisht në Akademinë e Leningradit që ishin këta, Wilsoni e ruajti vlagën që kishte marrë nga pedagogët që kishin mbaruar në Itali. Edhe atë vlagë që mori nga Liceu Artistik, shkolla e Akademisë së Leningradit, që ishte një shkollë akademike shumë e fuqishme, nuk ja eliminoi atë vlagë. Ai pati fatin të studionte në një akademi e cila ishte me prirje realiste përgjithsisht, por me një profesor, Jogansson quaj, i cili ishte presidenti të gjitha akademive të atij vendi atyre. Kështu që në ndikimin e tij, Wilsoni u, si të thuash, realizoi ato ëndra që kishte, arriti nga ana profesionale të ishte shumë i pjekur dhe kur nisi startin në Shqipëri, ishte tërësisht i përgatitur për të përballuar gjithë ato kërkesa që kanë të kohës. Pas diplomimit, kthehet në Shqipëri, ku impenjohet tërësisht në themelimin e Institutit të Lartë të Arteve në Tiranë, në përzgjedhjen e stafit pedagogjik dhe në hartimin e programeve mësimore. Vetëm 27 vjeç ishte pjesë e një trupe pedagogjike prej 3 profesorësh, fare të rinj. Profesor Kilica ka qenë drejtori i parë i Institutit të Lartë të Arteve, themi themeluar në vitin 65-66. Ai është i pari drejtues që drejtoi këtë institucion të rëndësishëm. Në atë kohë duhet të nënvizojmë një gjë që është shumë e rëndësishme, që Instituti i Lartë i Arteve u ndërtua duke bazuar në 3 shkolla, në shkollën e artit dramatik, në shkollën e muzikës dhe në shkollën e arteve pamore ose në pikturën që i thonim në atë kohë. Në vitin 1953, çështja e shumë e debatuar mbi portretin e Stalinit pikturuar nga Picasso zbuloi para gjithë botës se stalinizmi dhe pasuesit e tij nuk do ta pranonin kurrë artin modern edhe pas vdekjes së tij, duke qenë se ai është para së gjithash i lirë dhe antikonformist.
Fituria realizmit të angazhuar, që në 1936 pat përfunduar me një dështim, duke i bërë të njohur publikut të kuptonin kotësinë e tij. Por Akademitë Lindore ishin institucione serioze me tradita të konsoliduara që nga shekulli 19. Artistët që u kthyen në vitet 60 në vendet e tyre trajtuan temat e mëdha në frymën ideologjike. Në atë kohë, trupa pedagogjike filloi të fuste literaturë nga Franca dhe punët e piktorëve më të njohur të asaj kohe u atregonin si eksperiencë studentëve. Kjo situatë realisto-socialiste që sot duket si një grupim shprehisha frazash, ndërtoi idenë absurde se populli nuk kishte më kokçarje veç qëllimit kryesor, përpjekjen për të formuar njeriun e ri. Është një shembull shumë i mirë i kalimit nga një student romantik i cili e gjen veten e tij tek kati i tretë i Muzeut Hermitage në ngjyrat e piktorëve si Renoir apo Modigliani për të implementuar pasaj realizmin që ai kishte gjuhën e tij artistike përgjatë gjithë viteve 60-70 dhe për të kulmuar në vitet 80. Ishte viti 1965, në vijim të punës të përfundimit të punimeve të Palati Kulturës në sheshin Skënderbej, piktorve Wilson Kilica dhe Danish Jukniu ju kërkua nga Ministria Kulturës dhe Lidhja Shkrimtarve të dekoronin me pikturë murale dy ambjente të katit të dytë. Me ambicje drejt një pikture moderne dekorative, kompozimi i Kilicës ishte zgjedhur në përmjet një gjuhe simbolike, duke pikturuar personaje tipik të fushës së prodhimit industrial, bujësor dhe kulturor. Personazhet kryesore ishin një fonditor, një vajzë vogël që mbillte një pemë, si dhe një figurë tjetër me libër, duke e përfshirë kulturën dhe artin. Në anën tjetër, piktori Danish Jukniu kishte realizuar një vepër morale kushtuar baletit shqiptar. Të gjitha këto u zhdukën, me prasim të kryera mozaik dhe kishin figura që mbeten. Si u zhdukën këto, jo të qanë këta pelikan këto në ujë, të qanë këto, këteja të qanë këto. Erdi rasti, ndodha unë atëre me Wilsonin po bisedonin për punën e tia. Edhe i thash, Wilson, nuk do të kalojnë këto punë, sepse kesh patur një eksperiencë të keqe njëherë dhe më duke si sikur koha nuk i pranonte. Jo, tha, do kalojnë këto, kanë ardhë, kanë parë, tha. Mirë, kishte një dhomë me bojra aty ngjitur, edhe mirë, unë i thash, kovën me bojë këtu mbrapa e kapë. Kur erdhi dikush nga lartë, filloj ta qështë kjo, Wilson i tha, kam dashur të simbolizoj, por simbolizmi i tha. Edhe u pa që ato punë nuk do rëqëndronin. Edhe unë dova me kovën jashtë, dhe i thash Wilsonit, kovën e ke këtu tani.
Një vizitë e papritur e kryeministrit të kohës, Mehmet Sheut, bëri që të dy pikturat murale të mos pranoheshin edhe pse ishin miratuar si bocete paraprake nga Komisioni i Kohës. A mos ishte ky një sinjal se çfarë rrugë do të merrte arti shqiptar pas viteve 60 të shekullit 20 në Shqipëri? Të dy artistët guxuan të sillnin nga akademitë ku studiuan eksperiencat më moderne për kohën. E troki shumë tema historike dhe tema sociale dhe bëri disa kompozime që ishin masive. Por në të njëjtën kohë ndjente që duhej dalë nga shkolla, do të thënë duhej shkuar drejt një arti më modern. De Vilsoni me pikturën e tij del në dimensionet e një pikture monumentale, pikturuar me mjeshtri, me një kompozim i guximshëm, i hedhur fuqishëm. Mendoj se ky është momenti që ai e kalon, si thosh, rrezikun për të rënë në një tablo apo në një pikturë propagandistike ose një pikturë që flet me gjuhën e politikës 100%. Guximi i Kilicës dhe i kolegut Jukniu dështoi, por ato dy murale, të para të artit modern shqiptar, ndodhen ende aty, të mbuluara nga boja. Ndaj, me të drejtë na lind pyetja, a do të mund restauratorët e artit këto vepra të zbulojnë para publikut si dëshmi të veçanta të artistëve që guxuan të parët të realizonin vepra monumentale në pikturën shqiptare? Përse jo? Kur e gjitha mund të shërbejë të rinjve, atyre studentëve që sot pyesin, nëse vërtet ka pasur art modern në Shqipërinë socialiste, ndaj dhe emrat të mdhenj e kanë një përgjigje. Sigurisht në krijimtarinë e vet Vilsoni ka edhe një vlag, një rrugë tjetër që ai shprehej në mënyrë më të lirë, si thua. Ka ato vajzat që shkojnë me bicikleta, ka qetën e Rapoj Karlit, ka disa portrete të vajzave të reja. Kjo është një punë, kjo e ka quajtur brigadierët. Brigadierët me bicikleta shkojnë këto në punë, duket. Për mua kjo punë është në atë kohë, jo në kohën e ndryshimeve. Këtu duket që Vilsoni ka ndjerë një farë lirie për të shprehur. Kjo është punë të ngjyra, të ajër. Edhe kjo mua më kujton shumë mësuset të Shkodrës, që me bicikleta vinin në rrethinat e Shkodrës për të dhënë mësim. Dhe kjo, Ismail Kadareja ka një poezi shumë të ndjerë për to, që kritikon këta burokratët, të cilët ishë përfilin këto vajzat të mrekullueshme që vene japin dijet në përrethe. Kjo punë më kujton shumë atë, pavarësisht se këj titulli këtu është brigadierët. Kjo frym arti, arte në pikturë, në muzikë, në letërsi, zuri një farë vëndi, zuri një farë vëndi dhe nuk po është e kolaj. Pastaj diktatura shqiptare u desh të monstruosizohet. Ajo, domethënë, pas 7-8 vjet vazhdoi procesi, lidhjet me Kinën, tërbimi i Enverogjës, pas ndarjes të nga Kina, izolimi total, paranoja, që domethënë kaloi në rrugën e agresivitetit kriminal të hapur. Po një farë kohë s'ka qenë kështu. Realizmi socialist kishte kufizime të mëdha. Mbi të gjitha artistët duhej të mbështetej me një metodë që quhej metoda e realizmit socialist. Por edhe pse e ndjenin atë ngushtim dhe atë censurë ideologjike secili i prej tyre, në këndet e mënjand të studiove krijonte shmangjen e vet. Nuk bëni modernizëm në shtëpi, pa të thënë piktori, por kishim shprehjen më të lirë. Filesa është si përfaqja që prej të gjallërohet, të lajo apo u letër, dhe mandej njolla e pare ngjyrës që do të hidhet aty. Është aventura e që lindë. Është kjo njollë, ajo që do të udhëheq punën. Një tablo nuk ndërtohet si një shtëpi, por në rikthime e rikthime, si tek alkimisti, i cili nuk e krijoi narin duke e parë. Edhe për piktorin,
Sekreti dhe çelësi i suksesit qëndron tek një lloj ngjyrës, linjat, paleta dhe leckat. Por a mund ta kuptonin këtë predikuesit e artit të propagandës? Çfarë ndodhi pas ngjarjes së bujshme të dhjetorit, festivalit të 11? Pse u friksuan autoritetet drejtuese të kohës papritur? I mbajtur në Tiranë, më 26 qershor 1973, plenumi i 4 i Komitetit Qendror të Partisë së Punës do të niste fushatën më të egër drejtuar artit dhe kulturës në vend. Në sloganin të thellojmë luftën ideologjike kundër shfaqjeve të huaja e qendrimeve liberale ndaj tyre, Enver Hoxha e përcaktonte këtë si një fushatë që i kushtoi një problemi të madh e jetik për partinë, që prekte direkt çështjen e ndërtimit socialist të vendit. Më tre korrikt vitit 1973, sekretari i Komitetit Qendror Partisë së Punës Shqipërisë, Ramiz Alia, i cili mbulonte artin, kulturën dhe propagandën, firmosi vendimin e lidh e plenumit të lidhjes shkrimtarëve të artistëve të Shqipërisë për shkarkimin nga detyrat të katër drejtuesve kryesor të lidhjes, siç ishin kryetari i lidhjes shkrimtarëve të artistëve Dhimitër Shuteriqi, sekretari i përgjithshëm i lidhjes shkrimtarëve Vilson Kilica, i cili ishte i piktori i njohur që kishte mbaruar në Leningrad. Shkarkimi i tyre ishte epilogu i një maratone mbledhjesh zanafilla e cilët fillonte në marsin e vitit 1973. Pra në atë vit, me datat 15 dhe 16 mars, Enver Hoxha mbajti një fjalë në organizatën e partisë të Komitetit Qendror dhe Presidiumit të Kuvendit Popullor që i bonin bashkjet në partisë. Aty për herë të parë ai goditi festivalin e 11, edhe në atë mbledhje duhet thënë që fjalën diskutimin kryesor e mbajti Dritra Golli, shkrimtari Dritra Golli, që deri në atë kohë mbulonte poezinë, ishte sekretari i lidhjes shkrimtarëve për poezinë dhe sekretar partie. Duhet thënë që Agolli hodhi akuzat të rënda ndaj krerëve kryesor, drejtuesve kryesor të lidhjes, siç ishte Shuteriqi, Vilson Kilica, Ksenofon Dile dhe Hamide Stringa. Mas vitit 73 që u shkarkua Kilica, Shuteriqi e tjerë, u dënuan deri nga fundi viteve 70, u dënuan shumë shkrimtarë dhe artistë. Kjo është një paradoks, sepse ata nuk u dënuan në atë kohë deri në vitin 73, ku u lejua të kishte një frymë liberale, nuk u dënuan në atë kohë, por u dënuan nga viti 74, 75, 76, si që ishte Max Velo, Alio Seku, Visar Zhiti, Dhimitër Lala e tjerë. Kilicën pas ca kohë e transferoj në Fier, ku jep mësime vizatimi në një shkollë 8 vjeqare. Aty, rifilon të ndërtoj studion e ti të vogël në një apartament në këtë palat pranë qendrës së Fierit, që asë nuk mund të krasohet me atë që kishë lënë në shtëpinë e ti të madhe në Tiranë. Pas këtyre ngjarjeve, organi lidhjes u bë më i vështirë për ndikimit direkt politik të partisë mbi artin. Vilsoni mori më përpara këtu një shtëpi për që më bënë e mori një koprogri pas ndaj ishte. Mori ka, edhe atë ka arshi Vilsoni si puna ime, po pastaj pas plenumit 4 ai ka qenë sekretar i përgjithshëm i lidhjes shkrimtarëve dhe artistëve. Të gjithëve neve që ishim, vajtatë më vjetë muaj atje, më hoqën nga dekan nga instituti, edhe të gjithë plenimi 4 neve me dhimit të shtërim, me tërë në hoqi. Vilsoni me që ishe 3 vjetë atje, unë 10 muaj vetëm, Vilsonit ja muar dhe shtëpime, edhe e qua në Fierë. Vjen një ditë, brenda së cilës shfaqen dimensione reale të njeriu dhe për masat e tij të qëndrueshme, vetënjohja e personalitetit krijues. Kjo është dhe dita e tij. Dita e nderit, thonë bashkëqytetarët. Për masa të tilla, t'i hapin ndjesinë e shumëfishimit të tyre kur ndodhin, sidomos në qytetin tënd të lindjes. Atje, ku siç thotë Dostojevski, kthehuni për herë dhe do të gjeni për herë diçka që do t'u bëj më njerëzor. Një nga vlerat që ka pas në qytet ishte ndërtimi i galerisë së Fierit. Dije që në atë periudhë Fieri ka pas një grup shumë të vogël artistësh, baza e tyre ishte më shumë baza amatore, kështu që 2-3 artistë që ishin në Fier, ardhi e Vilsonit krijoi grupin profesionist. Ne këtu në galerinë e artit që mban vetë emrin e piktorit, kemi një nga versionet e kësaj tabloje, versioni i parë ndodhet në Galerinë Kombëtare të Arteve. Është një nga kompozimet që u prit shumë mirë për kohën,
është e njëti trajtim me ngjyra toksore, ku një skenë masive me shumë personazhe mundohet të tregojë në mënyrë fare të qartë, sepse këtë ky është qëllimi i artit asaj kohe, se kush ishin po themi zigzaget e rrugës të historisë shqiptare për liri. Dhe këtu kemi personazh negativ të futur në një rreth, ku do i bëhet një gjyq, dhe kemi edhe personazhe pozitiv të gjithë me armë në duar. Edhe shmangjet duhet të bëjnë pjesë në koralin e veprës së artit. I shkruante të vëllait të tij Theos, Vincent van Gogh, në letrat e tij nga Arla. Shmangjet, dyshimet, gabimet. A nuk janë dhe ato tipare njerëzore? A nuk mund të çojnë dhe ato në zbulime të çmuara? Kështu mendimi i njerëzit zhvillohet, përpunohet. Ai merr jetë, bëhet rër, vajz, patul, kruajtës. Dhe secili prej këtyre mjeteve ka peshën e vet specifike për të përftuar më pas diçka të paçmueshme dhe të parir më parë. Kjo ishte një mënyrë rreth atyre përpjekjeve që këta artist i shpenzuan për të treguar se piktura e tyre kishte dhe aftësi të tjera, kur artisti i qëndron larg dogmës politike. Është një pikturë shumë interesante sepse aty Wilsoni vërtet i zhvendos pak. Nuk e di se në çfarë mase ndërgjegjësimi po themi ose tendenciositeti, po çfarë rëndësi ka, edhe nëse do të ishte diçka subkonsciente, ajo përsëri është bindse në mënyrën se si ajo e trajton. Ajo tablo sigurisht flet për vrullin edhe për kreativitetin e klasës punëtore, rolin e saj në jetën e vendit, në jetën socialiste etj. Dhe e trahton pak, e trahton me katër momente këtë ide, sepse ndryshe nga një piktur e realizmit socialist, ajo do të kishte pa tjetër një qëndër, një ku do të ishte, si të thush, momenti kryesor. Puna parë që bën tabloja eliminon qëndërën, e shduk qëndërën dhe kryon një disekuilibër për mes vendosjes personazheve, plus pasaj edhe të tjera detaje, si që mund tjetë për shembull libri, është një libër që normalisht do të ishte i kuq, sepse mendohet që është fjala për një libër që ka një përmbajtje të kuqe, po themi, për atë kohë. Pasaj e vajzë që shikon të ardhmen edhe jetën për para saj, pa prit pas i del një çengela, që edhe kjo është një detaj, një moment, një element që një mënyrë e padit ose diskrediton pak idenë e një tabloje kështu të pastër nga kjo pikpamje. Në Tiranë u kthye pas 3 vjetësh pastaj. Në atë shtëpi ka një punë shumë të bukur, të madhe, me dimensione që ka bërë mbas këtyre ndryshimeve, kush asnjëri nuk bën më nga këto punë. Edhe mirë, po është shumë e bukur, është kuvendi i Lezhës. Ajo punë mund të shkonte, unë bëra një përçapje te presidenca, mund ta mirëte atë të kryeministria, nuk mund përgjigjen dhe gjuna i qëndron në shtëpi. Juve, po të vini aty do ta shihnish një punë që mund të qëndron edhe në këto zyra të fare mirë, sepse më nuk bëhen ato punë. Në vitin 1981, bashkë me 4 piktorë të rinj, realizoi mozaikun e përmasave të mëdha Shqipëria në faqen ballore të Muzeumit Historik Kombëtar në Tiranë. Mozaiku ishte autori kryesor. Edhe më kujtohet që atëherë bisedonim, i thashu, po si kur do bëhet, i thashu, në këtë faqe madhi, të madhe, të ketë një valvitje, diçka abstrakte, do me thënë. Po jo thashu, nuk e mban do të muzeumi, tha një element abstrakte tjetë, duhet të konkretizojmë një ide të saktuar. Se edhe në mozaikun, kërësor, janë dhe tre autor të tjerë, Josef Dërboniku, Aleksandr Filipi edhe Anastas Kostandini. Ata shkonin si vlezër, do me thënë kishin mardhënje shumë njërzore, Wilsoni ishte shumë fistik. Rikthehet fuqishëm në piktura si që kemi, si kjo piktur që kemi këtu në sfond. Është një nga piktura tipike përfajsuse të krimtarisë së Kilicës, ku ngjyra toksore, ku epizmi i karakterit të shqiptarit gjithkohon me shpatën në dorë, pra si një luftë e cila ka vazhduar nga shekull dhe në shekull, është një epizmi materializuar
në një gjuhë artistike tipike të kohës. Punët e tij, denoncimi i Traktatit të Varshavës apo shpallja e Republikës janë nga veprat më të njohura të realizmit socialist, bashkë me punëtorët, me të cilën meritoi çmimin e Republikës. Në vitet që vinë, ai nuk e ka harruar shmangen edhe pse u ndëshkua për to. E shohim me vëmendje një bocet të papërfunduar, punëtorët në Banak, e vitit 1984. Ai nuk i shpëton dot kërkimit të sërës, modernes, portreteve të shoqërisë shqiptare të kohës. E papërfunduar, sepse është një temë që nuk gjendet në gjithë realizmin socialist. Punëtorët me gota bira shpara. Ç'mund të mendoj partia? Mosvall duhet të jetë ky modeli figurës së punëtorit në socializëm? Pas një më dyshje, kjo i ka dhënë pas siguri artistit dhe boceti mbeti aty, i haruar dhe i panjohur. Në dhjetor të vitit 1987, një ditë pas vdekjes së mikut të tij dhe piktorit i njohur Jakub Keraj, pikturoi skenën e varrimit të tij. Çfarë duhet ta ketë ngacmuar në atë përcjellje të fundit mes një dite të zymt me shi? Ishte një ditë gjithzakonisht e trishtuar, edhe për ne për faktin që u dha shpejt nga jeta një artist i vërtet, një artist i mirë, një shoku ton i liceut artistik gjithashtu. Edhe Ismaili e përshkruan e thotë se Wilsoni bëri një bocet. I la përshtypja e ngjarje dhe bëri një bocet, do me thënë një punë të vogël, po kishte pasqyruar shumë mirë atmosferën e asaj dite. E ati varrimit, e thomi, do në që që. Edhe, kure pa Ismaili këtë, tha kjo është, si të thua që lajtmotivi i asaj që Wilsoni, do me thënë, e ka ndjekur pasandaj në tërë veprimtarin e tia, do me një profesionalizm i vërtet, sepse një ngjarje të tillë e ka pasqyruar besnikërisht me një atmosferë të trishtuar, të zymt, siç ka qenë në realitet ajo ditë. Pas viteve 90, peizazhi e intrigon më së shumti se çdo gjini tjetër piktorin. Arsyet mund të rendisësh disa. Dikur e populluar me njerëz, tabloja e tij sot nuk është më e populluar. Ky është një moment shumë i rëndësishëm, jo vetëm jetës, nuk ka të bëjë vetëm me jetën e Wilsonit, por ka të bëjë përgjithësi me momentin historik të Shqipërisë dhe të artit shqiptar, sepse me ardhin e demokracisë u kriju mundësi të reja komunikimi, artistët që deri dje kishin punuar në mënyrë të varur, tash artit të diktuar sipas skemave të realizmit socialist, tani djeshin për para një fakti që të piktorojnë të vërtet, ashtu si shtash fillim në vërtetin e tyre. Ta disa peizazhe që unë mendoj se janë shumë të rëndësishme për të kuptu botën e ti, momentin e ti psikologjik, pas gjithë jetës ti, o njëri i lollur, njëri që ka përballu momente shumë të vështira dhe një jetë. Dhe ajo që bën Wilsoni është shumë interesante, sepse është vërtet, është një pikturë e vërtetë e tij. Ai krijon peizazhe të cilat të çojnë në një realitet absolutisht një realitet imagjinar, një realitet që ne nuk e dim, por që është subkonsciencia e tij, është momenti i tij shumë kompleks psikologjik. Tu kemi dy shembuj të këtij transformimi brenda peizazhit të Kilicës në fakt. Është një moment shumë interesant për të parë se si piktori nga një peizazh tipik i kohës, ku duhet transmetohet arritja e socializmit, transformimi i bujqësisë, një lloj suksesi që pati bujqësia shqiptare në vitet 70-80, ku natyra dhe të korrat marrin pjesa më të madhe të kompozimit dhe figura njerëzore është në miniaturë pikërisht për të dhënë hapësirë sa më të madhe triumfit socializmit në fushën e bujqësisë, siç e tham. Por në krah kemi një peizazh tjetër ku brenda të njëjtit
hapësirë, ne shohim që artisti transformohet totalisht. Ai është duke figurë njerëzore, sepse nuk intereson më ajo, por merr përsipër që të stilizojë të njëjtin subjekt që kishte më parë, që ishin pemët, që ishte natyra. Këtu natyra është triumfatore dhe artisti mund të ndërhyjë me elemente të cilët ai konsideron të rëndësishme. Estetikë cilët ai pati kërkuar në fakt gjatë gjithë karrierës së tij. Janë peizazhe ku realiteti ngrihet, humbet jeta, është duke sikur ajo pikturë tregon mbas jetën e Wilsonit. Dhe unë nuk jam një psikoanalist, nuk jam njëri që merret me këto probleme, por në qoftë se kritika shqiptare do të duhet të merresh me, do të ishte pikërisht ky moment për kriçeshtin e rëndësishëm, jo vetëm për krimtarin, e Wilsonit, por në përgjithësi edhe për artin shqiptar. Ishte njëri shumë fisnik, unë nuk e mbaj mend asnjëherë që të nxehet për ndonjë moment në krimtari ose në gjë. Ishte shumë tolerant. E thoshte mendimin e vet për një punë që kishte. Kishim neve ose që konsultoheshim. Edhe nuk ngulte këmbë në mendimin e tij. Ishte shumë e mirëpriste dhe mendimin e kolegëve të tjerë. Shumë studentë asaj kohe kujtojnë pikërisht aspektin e tij si pedagog, i cili fillimisht i protestantoj ato me pionerët e modernizmit botëror, duke serviru libra, dhe pastaj kur ato duhet të vuanin pikërisht edhe pasojat e presionit shtetëror, ai i mbronte ata për mos të patur këto ekot e dhunës institucionale të kohës. Nda nga jeta në moshën 84 vjeçare, më 7 korrik të vitit 2016. Duke lënë pas kujtimin e një njeriu të mirë, një artisti të talentuar dhe një pedagogu që ndante me bujari diturinë e tij me studentët. Me emrin e tij është i lidhur ngritja e Institutit të Lartë të Arteve, Wilson Kilicës. I ruhen rreth 40 punë, të cilat përfaqësojnë shumë periudha të krimtarisë së tij në Galerinë Kombëtare e të Arteve. Një mas tjetër e madhe në Galerinë e Arteve në Fier, shumë në koleksionin e familjes dhe në koleksionist privat. Mbi 100 të tjera ndodhin në koleksione private në Shtetet e Bashkuara, Gjermani, Francë, Itali e të tjera. Është fatkeqësi që në Galerinë e Arteve, veprat e Wilsonit dhe të kolegëve të tjerë nuk paraqiten në mënyrë dinjitoze. I janë vënë disa vepra që nuk i bëjnë ihon krimtarisë të mirëfillt të Wilsonit. Më kujtohet që Wilsoni u mërzit kur doli një drejtor i muzeumit që propozoi që të hiqet ai muzej. U bë një operacion aty, u hoq yllit e flamuri, po yllin e kanë partizanët atje, kanë shtyllimi kompozicional, ishte një idiotizëm. Wilsoni u mërzit shumë nga kjo pamje, po nuk u konfrontua me këtë të argumentonte pse nuk duhet të hiqet muzeumi. Në pikturat e Kilicës, duket koha brenda e lëvizjes së saj të përhershme, trandjet e saj dramatike, rrudhat më të thella të dhimbjes dhe trishtimit. Tek autoportreti, lexohet qartë ideja se pa larguar hijet ideologjike nga mendja jonë shqiptare, nuk mund të marrë frymë e bukura. Gjej në këto piktura atë breng të pa krahasueshme me asgjë të asaj kohe. Se nuk ishte breng e halleve njerëzore, e vogël, me breng e ngushtë, ose breng thjesht politike, ishte një me përgjithshme, ishte ajo. Këto pjesë janë nga ato që ngjajnë me ato që shkruaj, unë me sa vjershtë ose mos të pambaruara, të lëna përgjysëm, të tektuk të hequra nga botimet, dhe përgjithsisht arti jonë, jasaj kohë, që duhet ristudiuar dhe njëherë për të rizbuluar këto vlera që kanë mbetur si të pamundura, si thuash, të pa kryera. Edhe në ato tablo që duket sikur janë tepër të indoktrinuara, prapë se prapë aty gjejmë gjëra me vlerë. Nuk është e lehtë të bësh kompozime të tilla masive. Nuk kanë provuar shumë piktorë këtu të bëjnë
kompozime të atila, janë të vështira që ti balancosh ato kompozime. Wilsoni e doli. Kjo vëmendje është shumë e rëndësishme. Vëmendje e rëndësishme për një për pasurinë shpirtërore shqiptare, për moralitetin e kombit tonë, i cili ka nevojë sot. Nuk është një gjendje të shkëlqyer moraliteti i kombit shqiptar sot. Ka nevojë ta pasurojë moralitetin vetë, ta ngrejë në një shkallë më të lartë, ta shëroj nga gjumëtimet që ka pësuar dhe që ende nuk për ishqiten. Kavaleta nuk qëndron as njëherë bosh, as njërat nuk mungojnë. Dhoma e mbushur me pikturat e ekspozuara apo të sistemuara në hapësirën e saj, ka mbetur ende si vend aratisja e piktorit, sepse arti është si jeta. Natyra e tij është të mos ndalet as njëherë. Ashtu si gjithkund, në Rusi, Çeki, Hungari, kudo, edhe në Shqipëri, shteti nuk e vuri dot plotësisht në gjunjë artin. Wilson Kilica ishte një prej të shumëve në ishlindjen komuniste. E megjithatë, në asnjë vend të kësaj pjese të botës nuk është arritur ende që produkti artistik i trashëguar nga realizmi socialist të jetë trashëgimi e traditës. Ai u përpoq të lartësojë artin e tij në majën e një lirie të paanë, me një zotrim të mjeteve të kësaj lirie si asnjë artist tjetër. Jeta e vështire një piktori i cili thoshte se i mjaftonte zelli, një artist që punonte duke ndjer rrajet e lehta të shpirtit, në kërkim të absolutës. Për të, arti nuk do të ishte vetëm pasqyra e shoqërisë. Ai është vërtet i madh kur njeriu i tregon rrugën.